Nderuar zonjë kryetare, së pari ju urojë suksese në drejtimin e këtij kuvendi në pjesën e kësaj legjislature. Të nderuar kolegë, pa dallim gjurimesh politike, uroj që të kemi sesion parlamentar produktiv, ku debatet të zhvillohen mbi bazën e interesit publik dhe kombëtar, jo intereseve të ngushta, partijake dhe personale. Sesioni i kaluar u mbyll me votimin e atij që pohuajm kodin e ri zgjedhor. Si deputet i Partisë Agrare Metaliste, unë votova kundër. Vazhdoj të mendoj se ky kod nuk ishte gjë më e mirë që mund të bënim, sepse pas zgjedhjeve të vitit 2025, reforma zgjedhore do të jetë sërish një problem që do të kërkojë zgjedhje përfundimtare, konsensuale dhe të qëndrueshme. Sepse ne mendojmë se vendi ka nevojë për një kod zgjedhor që të sigurojë demokraci dhe garë reale. Mendojeni sa kohë kemi harxhuar në këtë sallë, jashtë kësaj salle, nëpër studio televizive të gjithë, duke debatuar për reformën zgjedhore. Megjithatë, partia më e madhe opozitare, Partia Demokratike, e kushtuar nga faktorët e tjerë politik, bashkëpunoi në prodhimin e këtyre ndryshimeve, të cilat janë realitet dhe çdo kontestim tjetër nuk besoj se do të ketë efekt. Ne kërkojmë tashmë që me kodin që kemi, të bëjmë maksimumin për të realizuar një proces zgjedhor të drejtë të pranueshëm. Pasi standardet e zgjedhjeve nuk është vetëm ligji përgjegjës, por dhe mundësia politike e qeverisë si përgjegjëse për organizimin e tyre. Parlamenti nuk ka detyrë më të rëndësishme se të garantojë me ligj zgjedhje të lira dhe ndershme. Jemi vetëm vend bashkë me Serbinë që nuk bëjmë zgjedhje të lira. Këto nuk e them unë, por raportet e SBE Odirit. Zgjedhjet blihen dhe manipulohen, votuesit intimidohen, grupet kriminale janë bërë zot të qyteteve dhe ata përcaktojnë pushtetin. Korrupsioni i shtetit fillon nga korrupsioni i zgjedhjeve. Për fatin e keq, seanca e fundit të sesionit kaluar u mbyll me një marrëveshje kundër të drejtës qytetarëve për të zgjedhur deputet. Mbyllja e listave në kundërshtim me kushtetutën dalon garën reale që kërkojnë vazhdimisht qytetarët shqiptar. Moslejimi i koalicioneve të përbërë është manipulimi i hapur i zgjedhjeve. Thënë thjesht, votet e partive opozitare që nuk thehen mandate shkojnë në favor të majorancës. Së dyti kemi parë që askush nuk merret me ata që manipulojnë zgjedhjet, pushtetin, kandidatët dhe kriminalët, por me sekser fatkeq. Nëse me ligj nuk ndëshkohet kandidati ose partia që manipulon zgjedhjet, ky është triumf i krimit dhe korrupsionit. Majoranca përdor struktura shtetërore, paratë shqiptarëve, administratën, policinë e tjerë për diktuar zgjedhjet. Prandaj garantimi një procesi jashtë dorëve të kësaj qeverie është domosdoshmëri. Në këto kushte, ne si Partia Agrare Metaliste i bashkohemi thirrjes së kërkesës për një qeveri teknike që të bëjë menaxhimin e zgjedhjeve. Partia Socialiste ka dëshmuar jo një, por shumë herë se shfrytëzon çdo aset, çdo mundësi për ta dhënë të gjithë qeverinë dhe shtetin në shërbim të mbajtjes pushtetit. Dhe ne nuk kemi asnjë dyshim që ajo do ta përdorë siç po bën, edhe më fort shtetin dhe pushtetin për shërbime elektorale edhe për zgjedhjet e vitit 2025. Vetëm një fakt, ministra, drejtorët dhe nëpunës të tjerë të administratës lëshon çdo ditë cep për cep të vendit, duke bërë takime banorë që janë tërësisht me efekte elektorale. Kostoja, karburanti, ushqimi e tjerë paguhen nga qeveria pra nga taksat tona. Çfarë brazie ka këtu kur një aktivist i partive të opozitës duhet të shpenzojë paratë familjes së tij për të bërë fushat? Ja një arsye më shumë se pse duhet një qeveri teknike vetëm për menaxhimin e zgjedhjeve. Duhet ta shfrytëzoj këtë hapësirë për të bashkuar zërin tim të partisë tonë me një shqetësim të madh publik lidhur me skandalin e mbetjeve industriale të kompanisë metalurgjike Kurum. Qeveria dhe shteti u sollën në këtë rast në mënyrën më shembullore të papërgjegjshmërisë. Ata fshehen kokën dhe përgjegjësitë e tyre. Ato nuk dinin asgjë, asnjëri, as dogana, as ministria e midisit, as autoriteti portual, as policia dhe as kontrolli kufitar. Nëse shteti vërtet nuk di gjë, kjo dëshmon se si ai është shpartalluar në atë mas, sa për muaj e vite me radhë në portin e vetëm të vendit, vinçat ngarkojnë e shkarkojnë anije me lloj-lloj malli, mes të cilave edhe mbetet toksike dhe askush nuk di gjë. Unë do t'i bashkom çdo lëvizje politike, çdo kërkesë për interpelancë për të bërë transparencë për të çështje. Ne nuk mund të pranojmë që në një vend ku ndodhin të tjera skandale me pasoja katastrofike mjedisore, të shikojmë në televizion videoklipe të qeveritarëve që dalin me qesën në dorë për të pastruar vendin. Duhet të theksoj edhe një gjë që sipas mendimit tim është shumë e rëndësishme. Japim mendime dhe sugjerime për përmirësimin e qeverisë, por hasim me një indiferencë fyese të majorancës. Partia Agrare Metaliste ka propozuar në fillim të këtij mandati parlamentar disa pika për ndryshimin e ligjit për bujqësinë, si dhe të politikave fiskale në lidhje me ndryshimin e TVSH-së së produkteve bujqësore elektorale. Nga të zero në blerë dhe i zet në shqitje që rësot në brazimin e saj. Një kërkesë e vazhdueshme e fermerëve shqiptarë, përgjigje ka qenë, do të shohim, do konsultojmë me qeverinë dhe të vendosim.
Të gjitha këto propozime kanë ardhur të mbështetur gjithmonë nga fermerët, që janë shtresa më vulnerabël e shoqërisë. Dhe për fat keq, janë shpërfillur nga gjithë majoranca. Me përjashtim të deputetit Erion Braçe, i cili megjithëse është një nga kundërshtarët më të ashpër të opozitës, kur vjen puna te interesat e fermerëve i rrjeshton ata të parët. Por duket që kjo nuk mjafton sepse në realitetin politik që jetojmë ka vetëm një njerëz që mund të pranojë ose të hedhë poshtë çdo propozim. Dhe të jenë sigurt që këto defekte vijnë edhe nga mënyra e zgjedhjes së deputetëve, pra nga kodi zgjedhor. Roj që sa më shumë të ketë zërat arsyeshëm në favor të fermerëve dhe qytetarëve shqiptar në radhë të parë e më pas të forcave politike respektive. Faleminderit. Faleminderit zoti Duka. Grupi parlamentar për demokraci dhe integrim me kryetare zonjën Mesila Doda, zonja Doda keni fjalën.